Vjen keq që u sollën ashtu mbrëm. Në kor, në grup, ishin mbledh 10 veta. Ore, po s'është hera e parë. Ika se e kanë tepru. Filloj unë duke fol këtea, duke Ore, pësha në krahë tjetër. Njeri dobt. Për qa shajnë? Këta janë njerëz të dobt. Po pra, po e kanë gjetë atë. Të fort. Ajo është e fort në këtë rast. Këta janë njerëz të dobët që po e nxjerrin veten keq. Po pra. S'ka durim. Them, po. Menoje çik edhe logjikoje drejt. Rrim shtremt dhe flasim drejt. Normal. Se ti ke të bërë diçka vajza, jam dakord. Edhe unë i bërtas kur është gabim. Ama jo dje ishte e tepërt. Isha aty vetë prezent. As në gjumë s'len me flet rahat. As bukë s'e len të haj rahat. Jo. As me pi ujë s'e len rahat. As me kalu këtu s'e len rahat. Ç'janë këta njerëz. Ç'është ky komunitet këtu? Pra ne po them. Se këta janë bërë si komunitet. Fundrina kështu. Për zotin e lodhshme, është bërë shumë e lodhshme. Nuk ndihem mirë kur ja bëjnë asaj, se e menoj sikur për vete, të Po më bëj pra ne kush po mua. them. Nëse Unë kom s'do se e pran, kom unë nuk e teksualisht pranoj vetëm dot me vete me atë gjë. Albën. Mund të jetë kush do në atë rast. Jo, jo, nuk e kam me Albën konkretisht. Po, pra. Për gjithë gjën që po ndodh, nuk është normale. S'është më hera e parë, është që në fillim ka nisë kjo lojë kështu. Nuk është normale. Qa kanë kaq shumë inate me të? Çum neve 5 veta, bëm punë të mëngjesit. U çum 5 tjerë, shikoj ke aty bëjnë thashë them e pin kafe. Nuk është normale kjo. As kjo nuk është Po normale. pra ne pra. Detyrat duhen ndahen saktë. Jo 10 flejnë gjumë, 5 marrojnë punë. Nuk më pëlqen fare kjo. Se si po funksionon kështu. Majnë me hatër për shoqni. S'ka shoqni këtu. Ta flen kur dun, zgjohen kur dun. Jo, pse? Qa jemi në tjerët këtu? Edhe unë dje lëshova gojën të shajt atë, se majta do të më. Gëniu. Ma caroj keq. Njerëz me goditje të ulta, përdorin goditje të ulta, se s'kan ku kapen tjetër. Edhe direkt sa fillon debati je ignorante, je kështu, je ashtu, se ku e pan këta. Po i ka se s'do ta tregoj ty. Hec. Njëri i sajum, si i gjetëm rrugësht. As brek për vete s'ka. As jastik, as çarçaf s'ka. Se si njëri i sajum. S'di më zemër. Ë, sa i shpif e neveritsh. Është shumë i neveritsh. Kanë ardhë me bo ca ditë pushime. Se si ashtu po më duken si me pushime. Jo nga bukë qyl. Ja 2 muaj. Trin sa trin. Tash dje ishte merito bukën me hëngër. Atë bukë që merr ai nuk e meriton ta haj se s'bën asgjë. I thosha dje, e di pse u kap me mua, dhe si thosha unë hajde vendos çarçaf dhe klofat e jastikëve, se e kishim dënimin. Po. Filloi nga hiçi kot pa lidhja. S'murdhron ti, mu ore ti je i dënum, se prej teje u dogja dhe unë. Nuk ishte prej meje kjo. Ti mund të rresh këtu banorët, po s'rren dot Shqipërinë, o shok, se ke i Shqipëria është. Ku ti plasi më me o zemra, kështu vetëm e ndroj stacionin. A do me tregu? Që i thash unë s'bëj asgjë gjë. Hajde edhe sot se nesër ke për t'ik. A ka kupta? A kupton ti tash? Qa si mund t'i thuash njeriu? A kupton ti tani? S'ke për t'ik ti, jo. Pa lidhje. Jo, unë shoh fytyrat e shumë njerëzve këtu. Po, po. Prandaj them jo ndonjëherë që ta shoh se si do reagon. Sa t'i vinë mundësia të shkelin me këmbë. Pa punë tash. Kështu do bëjmë dhe ne. Këta folun rrin kokë. Bam. Mirëmëngjes, maj. Mirë, si je ti? Lodhe? Hajde, ma. Larje dhe datë. Sa të shko ka ajo këmisha? Mu më shkon çdo gjë, thjesht dekori është i çik. Falim. Po s'ka nevojë të më shohësh nga mbrapa dhe të më thush je bërë shumë i bukur. Po se si u bë përshtypje asnjërit kjo gjë apo më duket mua? Ë? Janë gjithë njësoj, prandaj. Prandaj i mbledhi ferma. A, më vjen keq në qoftë se produksioni s'do marri masa kësaj radhe. Ç'rëndësi ka imazhi edhe emri këtyre, këto s'janë njerëz. Mbi të gjitha. Njerëz nuk. Por jena, unë jam mundu me i respektu në bazë njerëzve, në bazë edhe të kalumes, në bazë edhe me i respektu i çikë se kanë dhanë, kanë kontribu për komunitetin jashtë. Po këta e, pra ne janë kështu o zemër. Çfarë rëndësie ka komuniteti jo. jashtë edhe ti ke kontribu jashtë edhe unë. Po pra, Ajo është jeta. Po, jo pra nuk e, nuk e meritojnë. Pra ne janë, jo se meritojnë pra ne janë dështak. S'kanë lënë emisione pa hyrë. Kanë dështu gjithani. Do, do bëjnë hajër këtu. Si jeni? Mirë, si je ti? Mirë. U qetësove? Po, u qetësova. U qetësova i çikë, po. Prapë se prapë nuk durohen, edhe më s'ka ngel gjë tjetër vetëm me t'ja fut me njanit. Vetëm u rraf. Vetëm me edhe Këtë gjë po pres. A ka kuptu? Këtë gjë presim. Problem unë me dal, as me ja fut. Jo, mos se ne kemi gjëra të bukura. Me majt i çikë atë, me majt i çikë atë serioziteti, mos me dal nga vetja. Të detyrojnë ta. Se ti ishja jashtë. Ta ta detyrojnë të keqen të dalin nga fundi i barkut. Ti s'e ke ndërmend ma bo i gjë, po, po këta ta detyrojnë. Asnjëri nuk ka tregu vlera njerëzore. As i çik s'ka vlera njerëzore. Ma të pamoralshmit janë këta, që bëjnë moral. E drejtë. Mblidhen flasin njëri tjetrit. Po, i bëjnë njëri tjetrit moral. Turp faqja zezë. Gjithë ajo që ndodhi dje ishte shumë e turpshme. Ishte turp, po, zemër, është turp, e të tanë tu qesh, unë nuk isha këtu, po po i ngjoja nga jashtë. Tu qesh kështu, valla. Unë isha shtri. Bull, qesh me bullizuse, ofenduse. Shumë, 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 një lloj, një lloj. Shumë. Edhe se si e përballon ajo, unë nuk e di. Është e fortë, është shumë e fortë. Se po qeshnin gjithë. Jo, jo, e bëshin në kor, jo, në muzikë. Po, ishte. Tallje. Fliste një fjalë. Jo, fliste një fjalë kjo. Sikur kanë dalë nga pesa. Po, o zemër, këta nuk kanë pa botë me sy. Sikur kanë dalë nga pesa. Fliste një fjalë. Ore, këta nuk i pranon Tirana. Ku rrinë, pyti ku rrinë me shtëpia. Kanë rreth e rrotull. E di. Nuk kam nevojë të pyes asnjë. E bëni në kor, fliste njëra i fjalë. njëri i këtyne jashtë, në zemër. Fliste njëra i fjalë, filloshin gjithë. Pa lidhja, kupton në kor, grup. Qesh me kot. E, i sekond, unë isha hutu, po i rria, po i shifja gjithë me radhë. Njerëz pa sens. Ore, isha hutu mram, po i shifja gjithë me radhë, ça po ndodh? Unë nuk i kuptoj, Allah. Shumë shëmtuar. Unë akoma nuk e kuptoj ku qëndron problemi. A kuptoni gjë jo? Jo, s'jam tu kuptu.